Sekreti i Gjirokastrës është që pasi t'i marrësh ato kalldrëmet me radhë, të kërkosh një vend në fshat. Të shkosh te Guri, për shembull, siç po vi unë për herë të parë. Edhe unë e dija që ju të quani Guri. Mua më quajnë Gerti. Gëzofsh. Faleminderit. Po te Guri, te Guri, më thanë të gjithë. Po. Dhe e di çfarë më ngacmoi, që më treguan që te Guri kryesisht pjesa më e madhe e atyre që hanë janë shqiptarë, janë të Shqipërisë domethënë. E vërtetë është kjo? 90%. 90%. Po pse? Ça bën ti apo gjëra shqiptare, gjëra Po thuajse të tëra të zonës të Lunxhërisë tradicionale. Të Lunxhërisë tradicionale? Tradicionale edhe të tërë thuajse të Shqipërisë të jugut. Na i trego pak që të mos rrim në diell, sepse këtu ka filluar plazhi në Gjirokastër. Ja dhe restoranti nga brenda. Po duhet ikim shpejt sepse njerëzit po hanë, janë në punë tyre. Ke gjitha njerëz thonë, të cilët nuk ma kanë genë mua që t'i xhiroj dhe unë e kuptoj shumë mirë, po po s'vajta dhe pashë dhe pak kuzhinën, unë nuk më ike. Do më tregosh pak kuzhinën? Po. Të shikojmë pak kuzhinën, sepse kjo është, cila është arsyeja që ti ke kaq shumë njerëz? Domethënë në një ditë zakonshme ti e ke plot. Në ditë fundjave besoj nuk ke vende. Po të punosh me pastërti, edhe mirë, ka punë për të gjithë. Po çfarë bën? Domethënë çka ke të zonës, Ne më shumë çka ke, bëjmë më shumë te çfarë- mishrat. Mishke. Mish qengji, keci, zogj fshati, edhe byrek të bërë vet dhe të tëra salcrat, djathrat, të gjitha. Ka mbaru gatimi tani, gjejmë të një gjë që ta shikoj? Gjejmë, gjejmë. Gjejmë. Ja, ma. Vazhdo para, vazhdo. Faleminderit. Oh, ja. Helli gati. Urdhra. Helli gati. Qa po piqet? Ky është kec. Keci kujt? Ku e merrni? Në Lunxhëri. Është Komplet të zonës. Keci I pjekim Lunxhit. Vetëm me dru, as qymyr, me as gaz, me asgjë. Urdhra dhe kjo është furra. Shikoja si funksionon. O, sa bukur. Qa po bën tani? Qa është bërë Ky këtu? bëhet vetëm prush gati. Vetëm prush. Dhe ti e bën vetëm për të pjekur mishin, për asgjë për tjetër. mishin. Po. O, sa bukur. Do të thënë, sot ditë jave ti je në punë normalisht. Normalisht, po. Plot. Që, më the janë kryesisht shqiptar, do të thënë njerëz që do na përcëllosh për pak. Ishte shumë bukur, po na përvloj. Do me thënë janë njerëz që e din vendin dhe i thonë njëri tjetrit edhe vinë këtu. Thonë, shko te vendi i përhapet dur. fjala vet. Se mua më thanë, shko patjetër në Valeret e Guri. Po. Më thënë, unë nuk e dija ku po vija. Urdhëro, ti shikojmë edhe te byrekët brenda, kjo është pjesa tjetër e kuzhinës dhe çdo gjë është e ndarë me sektoret. Kjo është sektori mishit. Këtu është vetëm që piqet mish. Vetëm mishi Vetëm këtu. mish. Po këtu? Këtu ke të byrekëve dhe mishi që rri i piqet. Urdhëro. Ja, byrekët janë gati. Edhe kjo është Byrek me furra lakra. që piqet komplet me dru. Edhe kjo është për byrekët. Po. Furra e byrekëve është më vete. Është duke u pjekur ndonjë aty? Aty duhet të ketë kukurec tani. Kukurec, ta shikojmë çka është kukurecin? Po ja e hap unë. Punojnë shumë veta me ty? Po. Janë të zonës? Po, të gjithë të zonës. Të gjithë të zonës. Ti ke qenë jashtë dhe ke ardhur? Jo, jashtë jo. S'ke qenë jashtë? Jo, asnjëherë. Që ke çudi, se të gjithë këtu kanë ikur kanë ardhur. Po pse duhet ikësh jashtë? Po, kur punon dhe këtu? Mund të ka ecur mjaftueshëm, nuk e pas arsye ti. Jo. Po ku e more zanatin? Ku e mësove këtë? Se s'është kollaj. Unë e kam nisur që i vogël. Unë nga kukureca nuk marr vesh. Kjo është e bërë apo po bëhet? Kjo po bëhet. Po bëhet. Do mund të prisha punën këtu tani. S'është zbërë as gjysma akoma e kukurecit. Po ti se ke me zjarr atë apo ajo? Me zjarr, ajo është ndezur dhe rri e nxehtë. Dhe rri e nxehtë. Po kur bëhen byrekët, hiqen byrekët edhe futet dhe kukureci çfarë ke për porosi Në këtë gjatë lloj gjithë ditës. groje. Do të thonë këtu byrekët janë të sapo dalë. Të sapo dalë, po. Një sekond, se nuk ja, këto janë byrekët, janë me lakra, ëh? Po, me lakra dhe me spinaq të përzier bashkë. Me lakra dhe me spinaq. Kurse këto i ke me mish koke e viçi. Me mish viçi? Po. Janë të ndryshëm, domethënë, Të ndryshëm, të gjitha. po. Kjo si tave vjetër më duket. Po, të si e vjetra, dikurshme. domethënë që mos të ngjisin dhe të pjeken sa më shumë. Më thënë, ky është sektori i byrekëve, u pas ka dhe mish këtu. Ka dhe mish po që hiqen A, që gjatë po ditës që do filloj do punoj. Që do fillosh të punosh. Ky është i sotshëm. I sotmi, të gjithë sotmit. Po kur mbaron gjithë këto gjëra? Po Po, gjatë sot ditës ka të tjerë. Janë shumë. Andej sektor tjetër është? Andej te sallatrat, te patatet, Na te lejojnë ato salsat, te zonjat, apo djatrat. ta shohim Po lejojnë ose s'lejojnë? Hajde. Puna mbarë dhe na falni. Vetëm 2 minuta, vetëm 2 minuta do ikim. Ça sallatash po bëhen sot? Ça lakra? Sot sallatat ne këtu e kemi lokal tradicional. Sallatë fshati, sallatë jeshile, brokol, lule lakër. Ja, më në fund një vend që e gjej lakrën e egër. Kjo, këto janë lakrat e egra. Po, pra, po, më të që të kënaqin shpirtin, po më në po. fund i gjeta. Këto janë zakonisht. Kjo është e keqja që ne nuk i kemi gjërat tona dhe... Dhe bulmetrat jo salca. Dhe ça bën greku, themi ne, po na më ça s'kemi ne, plot jo, ne kemi gjithë të mirat këtu. Gjithë të mirat e kemi. Salcë kosi, djath, xaxhiq, po tradicionale kemi. Këto duam për ta shoqëruar. Po, me sa shoh domatet i paskeni të mira shumë, po edhe freskëta, shumë të mira. Domatet tuaja, tuaja janë të po, kopshtit? Po. T'ju lumshin duart. Na rrofshi shumë faleminderit. Ndërkohë këtu e mira është të ulemi e të flasim, po për të mos shqetësuar njerëzit më mirë ulemi jashtë. Ulemi për jashtë. E shikoj që janë familjare dhe nuk duan të bezdisen. Po tani ça po bëjmë, po kriposim mishin, ë? Kriposim mishin. Po me krip sa prunë, sa shumë i bëkeni, apo duhet që krip? Duhet. I kujt është, i kujt është, e kujt është ky? Mishi. Aha. Mishi, po, i vend. I Lunxhërisë, i zonës së Lunxhërisë. I Lunxhërisë është, është Keci i Lunxhërisë. Keci i Lunxhërisë, është. Është babai më the, po. që s'do të flasësh, kishe një hall sot që s'ke. Do vëri dhëmbët. Nuk e kurseja. Nuk e kursej të folur, do, jo. do vëri dhëmbët. Kjo është e bukur, dhe ju punoni në familje. Po. Jeni kush? Ju, babai? Babai, mamaja, edhe nusja ose edhe motra që vjen si pas punës që po, kemi. Që na ndihmon. Gjithë familja në punë. Po, po gjithë familja në punë. I keni ndarë punët, ato byrek po. të mirë kush i bënte? Po ato i nis mamaja në mëngjes dhe i bën, gati. Ndërkohë ka dhe punëtorë të tjerë. Ndërkohë janë dhe punëtorë të tjerë. Sepse këtu ka shumë klientel, me ç'kuptoj. Ça ndodh? Më ça thot babai? Pse vijnë kaq shumë njerëz? Se jeni të mirë apo se nuk gënjeni me ushqimin? Se jemi dhe dhe të mirë jemi, po dhe me ushqimin nuk gënjemi, e punojmë me pastërti. Po punove me pastërti do të ecën, punon. Do të ecën. Po. po mirë, vjen një moment të thua sa i lodhur jam. Po u lodha shumë. Apo nga që kënaqesh po, nga. Po, na puna ndjen dhe kënaqësi dhe kur e shkon që ke punë nuk e mendon lodhje. Atëherë vazhdon. Vazhdon, thua. Po, po. Ti jep shtysë të ecësh më përpara. Këtu jemi në Valere, që është një prej vendeve që mua më ka lënë më shumë shije të mirë. Ushqimi. Për të tjera nuk e di, po për ushqimi kam provuar edhe diku tjetër te Marseli, por atje kishte shumë të huaj dhe unë doja një vend që ka shumë shqiptarë, se unë mendoj që shqiptarët dinë të hanë, edhe më thanë ky është vendi, vendi i duhur. Tani shikojeni ju ç'do ha unë, që do hani dhe ju kur të vini. Kjo është? Ai është perime në zgarë dhe i kaudisur vezë, djath dhe uthull balsam. Ja dhe lakrat e egra. Po. Më duket se thashë diçka gabim. Djathi i Lunxhërisë ishte? Po, djathi i Lunxhërisë. Djathi i Lunxhit. Djathi i Lunxhit. Kjo është tavolina te familja Guri, po. në restorant Guri, e përgatitur prej familjarëve të gjithë, që bëjnë byrekun e shtëpisë me lakra dhe me spinaq. Po. Ishte? Me lakra me spinaq. Me spinaq. Ky është mishi i qingjit në hell. Ky është qingji në hell, e di si e kishte. Keci në hell, mos. Kec në hell. Unë s'i dalloj, kështu që mua çfarë do të më thuash e besoj, por dalloj një gjë ama, që këtë kërcën e di si e kishte, e provova për pak, pak para se të Më pëlqeu shumë, po me një kripë të lezetshme, shumë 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 të mirë. Ishte si, nuk e di, më më shijoi. Ka dhe shije se ne i pjekim vetëm vetëm me dru. Vetëm me dru. Vetëm me dru. Nuk përdorim fare as qymyr, as gaz, asnjë gjë. Dhe mishi është domethënë si mund të vesh ta bësh ti në një stan. Është origjinal, 100% bio. Dhe meqë më the, të gjitha këtu janë të, të kopshit, të, të njerëzve të njohur, të, bërë po. të gjitha, ja sallata, po. lakrat, Me vezë janë bërë kukujt, perimet, djathi i lunxhit. Këtu kemi kokën e... Kecit. E kecit, ato janë paridhaqet e qingjit, Paridhaqet kurse e ky është byreku që është i bërë vetë, sallata që është përsëri mbjellë vetë, edhe lakrat. Edhe bukën e bëni vetë. Po, edhe bukën Të vetë. gjitha. Kjo është arsyeja, sepse unë ndonjëherë ngacmohemi nga vende kështu në hapësirë që shikon të huaj që futen se tani jemi plot huaj, ndërsa unë këtu deri tani kam parë pafund shqiptar. Po. Vetëm shqiptar. Që më duken si të shtëpisë, sikur të njohin, sikur u kanë mbaruar punën vinë të hanë drekën. Kështu që ju lumt mendja që keni ditur të krijoni besim në një restorant si në shtëpi, si këtu tek Guri. Edhe faleminderit që na ftuat. Asnjë gjë, faleminderit juve. Mirë se erdhët. Gëzuar. Gëzuar nga Gëzuar. Guri.